Mirëmëngjes dhe mirë se vini në program. Është dita e premte, data është 12 korrik. Ne jemi gati për t'ju përcjellë për një tjetër. Po themi mëngjes kështu pune, po i fundit i kësaj jave, nesër pas nesër, përveç në Greqi që dëgjova se po punojnë 6 ditë në javë tani nëse ke parë të lajmet. Sa bukur. E, na vjen keq. Mirëmëngjes Jenxhena Sufi. Mirë se ke ardhur në programin tonë. Si je? Mirë jam, si je? Çfarë ke kuqja jote? Shumë bukur. Faleminderit. Kuqja e demave. Është një libër, është një libër, kam thënë. Po, po, po. Tash se kisha për atë. Se kisha për atë. Pëlhurën që bën këto toreadorët me demë. Po, po. Po çdo bësh në fund javë Blendi Sale? Do ik. Edhe unë. Do vete. O ikim në plazh, se duket se kemi rrugën në një drejtim. Po, nuk mban më. Nuk mban më, sa do ikim në plazh. E gjeta një, e gjeta një. Ishte vështirë tani se kjo është diçka që do të flasim sot. Se po thonë që plazhet janë bosh, plazhet janë okay, e kuptoj, rreth 30% son ca, 50% atje. Do të jetë bosh. Po më pak se vjet thon. Po më pak se vjet. Të paktën gjatë javës, se në fundjavë është pak më ndryshe. Kjo në vetvete kjo është gjë e mirë, se ne kërkojmë qetësim plazh, nuk duam që të jemi kështu si mitinj, kupton? Jo, ne provova, isha tani fundjavën që kaloi në në jug. Ishte fundjavë, pra kishte njerëz, ishte okay. Xhugu. Xhugu është mirë. Me çmime mirë fare. Por nuk është se ishte full, që thua, "Ua." Jo, nuk ishte. Po edhe unë isha pra, se isha në Sarandë, kisha një sebeb atje në Sarandë, nuk isha tamam për plazh, po vajta edhe ndenjën te pishina e këtij hoteli, po shikoja që rrugët ishin, domethënë, në krahasim për një shtunë në Sarandë, nuk ishte ajo që ishte. Megjithatë, dje kur në moment të fundit unë po telefonoja një vend në Borsh që më pëlqen shumë, se është një hotel shumë i mirë atje që na pëlqen. Një vend në Qeparua, që ka gjithashtu ose Qeparo. Një hotel të mirë, të dy ishin. Po tani në ditë të fundit, për fundjavë sigurisht se s'ka okay. Shkollaj të gjeshës. Okej. Okay. Do të them edhe kjo se nëse do ishte aq zbrazët, zbrazët, janë hoteli relativisht të vegjël, kështu që mbushen shpejt, nuk po them se meqë zgjeta unë edhe turizmi është në bum, por që edhe kështu të themi, hiu, meqëdhe arrita të gjej më poshtë në Ksamil ka akoma ose pa, kishte akoma. Po te Ksamili si vjet më kanë thënë që nuk ka shumë njerëz. Shiko, isha atje se parkova kishim bërë një parkim të madh, se unë raportoj tani po bëj gazetarin domethënë. Edhe ne shkuam se darka që do shkonim, se kështu ishte fejesa, ishte aty afër buzdetit. Dhe është një parkim i madh ku parkon, parkim ku parkon normal. Pa. Dhe makinën. Se kisha para ata, po makina, makina katër rrota që janë me timon dhe kur dola pasaj këtyre beach bareve që kanë vërdall atje edhe ca vende rinore kështu me kashtore me gjëra të bukura kështu. Nuk ishte gëlim. Ja, nuk ishte. Më kupton, kishte njerëz, por nuk gëlonte në atë edhe. Ja, ja, ja. Po ndoshta. Unë s'kam qenë njerën Ksamil, se për të ndënjur kështu. Ja, po, sepse vitet e tjera ka qenë nuk di, domethënë, nuk merret dot frym. Shkon për të gjetë burr, gjen edhe burr dhe gru. Po jo, mos e gjithë çezllon edhe ty e ke pasur shet dorën ty dhe i bie tjetrit. Un fal. Tao. Un fal. Po. Hajde bëjmë të thënien e ditës. E bëjmë të thënien e ditës. Drew Barrymore, po. Jo, më kotë kemi zgjedhur. Drew Barrymore ka thënë, "Jeta është shumë interesante. Në fund, dhimbjet e tua më të mëdha bën pikat e tua më të forta." E tani edhe thot Drew Barrymore që ndoshta për ata që nuk e dinë, aktorja e mirë njohur që u bë shumë e famshëm që në moshën 7 vjeçare nga në filmin Extraterrestrial. Filloi kokainën në moshën 14 vjeçare, duhet të bëj më të vogël. Akoma më. Sepse në moshën 13 vjeçare kalon rrezik, po. Sepse në moshën 13 vjeçare e jema është detyruar që ta fus në një qendër riabilitimi, sepse kishte probleme dhe me drogën dhe me alkoolin. Kjo ka një zgjidhje seksi. Asa më pëlqen domethënë shumë mes. Por një aktore shumë e talentuar. Edhe po lexoja që këtë filmin Extraterrestrial, që ajo ishte fëmijë 7 vjeç. Luan motrën e çmimit vogël, po. E pas ka bërë Steven Spielberg. Po. Edhe ishte pa filmi i tij edhe kjo aty është bërë një orë më pas. Gjë më interesante ishte që ka qenë prezantuesja më e vogël në moshë se pak pas këtij filmit ka prezantuar në Saturday Night Live. Ka bërë këto gjërat, po. Tani ka një emision me qira fjalë në televizionin amerikan, po. Që më thënë drejtën e shikonshëm. The Drew Barrymore Show. Mua më pëlqen shumë si karakter. Daytime, kështu nga këto të ditës, domethënë shumë me intervista gjëra kështu. I lehtë, i thjesht, ka të shumë interesant. Po, pa brasje. Po, dhe pa gjëra. Okej. Kemë një pyetje ditë për të gjithë ju sot, edhe mund ta shkruani në 069442873. Shkruani. Pyetja ditës është kjo. Cila është dhurata më e bukur që keni marrë ndonjëherë? Ta blendi. Dhurata më e bukur që kam marrë ndonjëherë. Kur më bën një Ferrari dhuratë.
Ku e ke Ferrari-n e ke lënë në parkim? Kam në raft, është në parkimin që parkohet e ke lënë? Jo, është i vogël, është në një raft librash. Është i vogël, okay. Lodër, po shumë i bukur. Po kështu kur e çon mbrapa, ikën vetë para? Po, ose mund t'ja bësh ti rrotullosh rrotat, domethënë kështu. Po kush e përdor tani që se si atin në shtëpi? Goca, është luan me të. Është shumë Ferrari, shumë i bukur. Mua më kanë bërë dhurat dy fëmit, bashortja ime, edhe ata janë vërtet. Ata keni bërë dhurat njëri tjetrit, si thonë. Po, është kështu, dhurat për bashkët se. Edhe un pata. Si do i bëni vetë? E konceptuam bashkë, si thua domethënë atë. E projektuam vetë. Një ide, ishte një ide, por që janë dhurata, ata janë dhurata më. Mendoj që nëse do të bëheshim kështu pak më serioz, pak më filozofik, do thosha që dhurata janë marrëdhënie që kemi, shëndeti, si dashuria e prindërve të mi ka qenë një shoqërues i kahershëm, andaj mendoj që kjo është gjë më e madhe që mund t'u japësh fëmijëve. Ti duash fëmijët e para, edhe dua tregosh që i do, pastaj të kujdesesh për ta në mënyra, secili ka pastaj format e veta, gjërat e veta, po mua më kanë dashur. Domethënë dhe jam njëri që e ndjej ende këtë gjë, se kjo nuk është një gjë që të kanë dashur dhe mbaron pastaj se mami, meqenëse kam, domethënë se s'më domo. Ti e ke gjendë reflekton pastaj. Ajo mbetet brenda teje, kështu që është një dhuratë shumë e madhe që mund t'u bësh të tjerëve duke i dashur, se mos fmitë tu. Po. E kaq kisha unë domethënë. Tani fonti. Nëse mund të them unë për veten time. Ti mund të këtë filozofikën, po nëse ke marrë në një fustan, pastaj thua edhe atë potencial. Shikoj, me thënë të drejtën, me shumë pastërti kjo, jo për të bërë këtë që asë ne nuk na intereson dhuratat ose gjërat materiale, po realisht un kam një lidhje shumë të vogël deri diku ndonjëherë dhe kështu mos përfill se fare me gjërat materiale. Nuk është se më okay, mund të pëlqejnë për momentin, kemi marrë dhuratat të tilla. Jo, realisht nuk e kam të lidhje, madje me aspektet materiale ose qoftë edhe me veshje, me gjëra, mund të kem edhe me etiketë nëse dikush një shoqë më thotë sa e bukur merre. Domethënë nuk e kam fare këtë lloj lidhje. Ajo çka mua më pëlqen është që ke vesh tash. Faleminderit shumë, ta ty. Ta jam direkt diçka. Mua më pëlqen shumë kur njerëzit vazhdojnë akoma dhe të bëjnë dhurata disa gjëra në dukje shumë të vogle, por që për mua nga ana emocionale dhe shpirtërore kanë shumë rëndësi. Për shembull, më pëlqen shumë kur më lën kartolina ende ose nga këto letrat e vogla, edhe që i shkruajmë vetë. Jam akoma old school. Po, më pëlqen letra dhe sirolapsi. Dua shumë këtë gjë. Sigurisht që më pëlqen lulet, se besoj që nuk ka gocë që nuk i pëlqejnë lulet për t'i dhuruar, se është një gjë preferuar. Po, ka peonit, më pëlqejnë tulipanët, i kam shumë qejf. Po më pëlqejnë më së shumti lulet e bardha, nuk e di pse. Nuk e kam të dashurinë për shumë një orkide, një kështu. Po, nuk e kam dashurinë për shumë me trëndafilat e kuq. Kam qejf trëndafilat e bardh, më pëlqejnë ngjyra e bardh. Po që kjo është ideja, më pëlqejnë shumë kur njerëzit kujtohen dhe nuk harrojnë disa detaje të vogla për ty dhe i shprehin po thënë në një formë apo në një moment të caktuar. Këtë dua. Më duket më e menduar. Është thonë për shumë një këshillë mirë për çunat, edhe për gocat, pra, po të bësh përshtypje të mirë tek të lësh mbresë të bukur të dashura jote. Ti bësh një dhuratë, një të mërkur çfarëdo. Më kupton ose një të marrë, një të prend. Po. Eksakt, domethënë befasishëm, që pa pritur fare që op vjen një gjë dhe nuk ka nevojë që të jetë një. Por që thjesht ai më mendon thot ajo. Ose nga hiçi thoj, do zbresësh pak poshtë të përqafoj pak e presësh dhe kjo është dhuratë shumë e lezetshme. Është shumë cute. Zbresë çik përqafoj çik. Jam në mbledhje. Gjithsesi Luna për shkakun ka shkruar mirësia dhe mirënjohja. Janë dalur më së shumti tek këto gjërat filozofike dhe shpirtërore. Ndërsa dikush tjetër që ka një emër që s'është as i veti, po çrëndsi, i paskan dhëruar një qenush, kështu që këto janë qend, qend macet, këto gjërat kështu që jetojnë. Shumë mirë. Kështu që duam të dim pra se cila është dhurata më e bukur që keni marrë ndonjëherë, nëse ju kujtohet edhe e keni mbajtur shënim, ndoshta mami, babi ju kanë bler diçka shumë të bukur që ju ka pëlqyer shumë etj. Kështu që na shkruani 069 442 873, numrin në WhatsApp 069 442 873 3 për ju që na shkruani nga jashtë me atë 355-ën përpara. Këndë kënga e ditës që sot ju përket The Rolling Stones, të cilët këndojnë për herë të parë në klubin e quajtur Marquee në Londër në 12 korrik, si sot pra në vitin 1962. Dhe kaq është që aty pastaj bëhet historia, domethënë ata ishin atëherë çunat rinj, tani janë çunat vjetër, po. Dhe ne kemi nga një bluzë mendojmë ato gjuhën për jashtë ato The Rolling Stones. Rolling Stones, po shkoja një ditë Mick Jaggerin që vraponte në një nga skenat e koncerteve të 80 vjeç, domethënë edhe fuste një vrap që thoshe wow. Ta ju njohim pak me parashikimin e montit për datën 12 korrik e premte, me thënë të drejtën është shumë e thjeshtë të thuash motin këtë ditë, vap. Shumë vap. Do jetë diell, mot shumë i kthjellët. Përgatituni se ju pret një fundjavë
shumë nxehtë, ato kapelet, syzet, kremat e diellit nëse shkoni në plazh me vete dhe hidratoni, po kuptoni pak se sa ngrohtë është kur temperatura më e lartë në Shqipëri ndjes, më ulët në Shqipëri do jetë 18 gradë Celsius. Domethënë do jetë herë në mëngjes 18 gradë Celsius, po. Imagjinoje pastaj se çfarë bëhet përgjatë pjesës tjetër të ditës, duke ditur që ne edhe jemi vend që kemi lagështirë, edhe nëse është 30 ca ndihet si 40 gradë. Më pas ne do shohim një çik temperaturat e rajonit për kryeqytetet. Prishtina gdhiet me 19 gradë Celsius, maksimumi 35 gradë Celsius. Podgorica e Malit të Zi 22 gradë Celsius deri në 35 gradë Celsius. Athina 26 gradë Celsius deri në 37 gradë Celsius, ndërsa Shkupi, Maqedonisë e Veriut nga 21 gradë Celsius temperatura më ulët në 38 gradë Celsius atë më të lartën. Po mirë, ka një rënje të vogël nga ditë, po shikoj atje 42 në 40 në Tiranë, sot 36 sot maksimumi sot, le të shohim. Po e vërteta është që dje edhe par dje ka qenë goxha nxehtë, ka qenë shumë nxehtë. Megjithatë thuhet që edhe kjo fundjava nuk do jetë. Po. Moj, e di çfarë shumë, çka ishte ky lajmi që oficerëve të policisë u zgjatet orari punës? Me 4 orë? Ndjes, nuk e pas kam lexuar këtë. Po u zgjat me 4 orë, po pse çkret apo që të vdesin në pistë vapës? Derisa nëse ka ndonjë oficer policie që është duke na dëgjuar tani, besoj që ka. Po, nëse anonim i lutem, mos keni merak. Po, a mund na thoni pak se çfarë ndodhi, domethënë çfarë ju kanë thënë për këtë zgjatjen e orarit? Po do ta shikoj pak me vëmendje dhe do flasim pak më vonë për këtë, sepse ideja është që duhet të shërbejmë gjatë, domethënë nga 8 orë do të punojnë 12 orë në ditë oficerët e policisë. Në të zhegun e madh sepse nuk e di. Po gjithsesi, e verifikojmë, na thani jo. Interesante kjo. Me që punon paria shumë, do punojnë data shumë se. Po, se kështu vjen nga koka, do të punojnë nga lart, punojnë nga poshtë. Atëre, pyetja e pamundur. Dhe tani, pyetja e pamundur. Pyetja e pamundur. No, wake up. Tani, kjo ju shpërblen me 100 euro nga Enzo Atini. Enzo Atini ju jep 100 euro që ju në dyqan pasaj mund t'i përktheni në syze, byzylyk apo ora, siç ata i kanë atje. Kështu që 100 euro për atë që do të vi i apo e para me përgjigjen e saktë për këtë pyetje të pamundur. 91% e njerëzve thonë se nuk e kanë më ashtu atë. Ne? 91% e njerëzve thonë se nuk e kanë më ashtu atë. Për çfarë bëhet fjalë? Për çfarë bëhet fjalë? 069 442 8873, 069 442 8873. 91% e robëve thonë se nuk e kanë më ashtu atë. Atë. Po, jep edhe një herë numrin se të numri kemi hallën e së. 069 442 8873. Debati më i madh ndaj nga Amerika është ky zoti Trump, siç thjeti. Ne bashkë me zotin Biden. Nuk ka vite më. Por po shija një të fundit atje nga një konferencë për shtyp ku e kanë pyetur, ishte 75 vjetori i NATO-s, ose bësamit i madh i NATO-s, ose PAM. Zoti Biden doli në fotografi me zotin Rama dhe me Stoltenbergun. Pas edhe kryeministri për kaq qenë aty. Po, po dua të dëgjoni një, nëse mund ta hapësh pak quizit, lutem. Ka një Donald Trump if she were at the top of the ticket. Look. I wouldn't have picked Vice President Trump to be Vice President. Edhe me figurë. So let's start there. Tani, what concerns do you have about Vice President Harris? Do të nuk do që Harris të zvendësoj ty. Ai thotë zvendës presidenti Trump. Look. I wouldn't have picked Vice President Trump to be Vice President. Do I think she's not qualified to be president? Do të thonë që kur filloi. Kjo është ideja. Pra, ja pyetja ishte sepse debati është këtu, disa njerëz po thonë që zonja Harris, Kamala Harris mund të ishte zvendësuesja e zotit Biden për shkak të këtyre gjërave të moshës së shtyrë etj etj. Sa njerëz mendojnë, shumë njerëz mendojnë që zonja Harris nuk është kandidati i duhur, ose kandidatja e duhur në këtë rast. Por nëse do të ndodhte, të këto janë manovra politike tani. Nëse do të ndodhte që do thoshin ata që do ishte e vërteta në opinionin tim, që ajo nuk e mund do Trumpin pikë mbaroj. Po, pra, kjo është problemi. Po. Do të thoshin që popullore në. Po, nuk është kjo kandidatja e dur, do të mërziteshin gratë, sepse ajo është grua. Do thoshin si na lat juve ne. Do të mërziteshin afroamerikanët, se ajo është afroamerikane. Do të mërziteshin aziatikët, se ajo është gjysmë indiane nga India e Azis. Domethënë ke tre grupe votuesish që do të mbetej hatri keq fare nëse do thoshin që Kamala Harris nuk është kandidatja e dur.
Dhe që aty pasaj ti fillon edhe luhate shumë në botë. Pra një farë mënyrë do të duaj që ta pranoj atë, edhe pse ti e di që në fund fare ajo nuk e fiton dot me zotin Trump, se nuk ka atë gjën. Prandaj ky gazetari i ka përshtypur New York Timesit e pyet, se Biden i ka shprehur këtë që ajo nuk është kandidati e dur. Ai i thot këtë gjë, i thot, pse çfarë keti kundër zonjës Harris? Cili është kundërshtimi yt? Dhe i thot, shiko, zëvendës presidenti Trump nuk mendoj se është kandidat për president. Nuk e bën dot punën presidenti. I ka ngelë të Trumpi. Edhe njerëzit, edhe kjo është një tjetër gaf, domethënë që thonë ai për Harris, ti përgjigjesh zoti për Trumpin, presidenti Trump. Edhe kështu më bëti. Ne sillni më Michelle Obama në Marburg, po pse jeni më kështu? Sillni më Michelle në Marburg. Ta shohim si e kaput Trumpin. George Clooney ishte mërzit gjithashtu se ai ka qenë donator, po sepse ka mbështetur Bidenin, ai thotë që na duhet një kandidat tjetër, po e mora Gjorgjin i thash, Gjorgjit është nuk përën. Merë ti, dil ti mërë burë. A i vetë, ti dhe endë e votonë, ti Gjorgjit është nuk po më të Gjorgjit me shkruja kapitale. Kemi sigurt. Gjorgj Kluni. Shko, nëse unë do votoja, sigur që cili do të ishte vetëm Trumpin, zdo votoja, kështu që... E përta. Por të ishte Michelle Obama, për shumë, se grua që jam... Në dhe kështë votuar. Absolut, që po, gjitha e grua. Sa herë? Gjitha të erë, yeah, okay. Aktiviste, me qëfar nuk meret, e zgjuar po, karizmatike po, a, jo kishte burin presidente dhe prap, ishte aq karizmatike sa që shpesher merte vëmëndje në të folurën publike, në dalit publike, kështu që. E vërtet, po edhe Trump i vankën të mire ka. Nuk e shof nga pamja. Nusën në familjes Kushner. Tani do me bo këtoti nga që nga ka ardhë Kushner i knej, do me të morë të maj mirë i vankën. Po jo mund do mi shere mërë. Aeroporti i Vlorës që do të shkatroj atë ligatinën multimilion vjeçare që është zhvilluar atje, gjitha të pjesën e bukur. Është që nga gjitha për Kushnerin. Pas ka qenë gjithmonë për Kushnerin. Po e dinde vetëm Rama. E ka zënë që ndjep, si që thënë kësa. Dhe bëjë unë atë aeroportin se si do vinë këta, si do vinë ata. Edhe me këto luhatit ashtë që turistët i kanë lënë shezlongët bosh, ose kuletën e kanë lënë në shpi, e nuk e ditë ashtë. Po, aji aeroport do bët, aji shkatrimi atje mjedisor do të krye, do më thënë, se ka filluar të ashtu. Shumë bukur. Po, është që thonë këta, se këta janë kanë një problem me të vërtetën, po gjithsesi e nëjse se. Po, kushe do të vërtetën, mos mërziten, mos mërziten. Mos mërzisni se... Të bëjmë friska me rashkën, të bëjmë që fresë. Unë nuk flimë, unë asë më zëgjumi. Po, e ke parë që është më shkonja të natën, ishë bërë... Okay, do bëjmë okay. Një quiz në një gjëre. Do me thënë, do prishet ajo ligatina multimilion vjeçare, ajo pasuri natyrore e Shqipërisë, që zoti Kushner me të tjetë të zbresi direkt në Vlorë atje. Po bashkë me Ivankën, me që kishe qef. Se na duhet luksi Tharama më shumë se që duhet ujë shkret të Tirës, domethënë si ato këngët e Shades atje. Po. Ja. Tani ne kemi kohë ndoshta të bëjmë një quiz apo do që të kalojmë muzikë. Jo, ne mund bëjmë çfarë dush ti. Bëjmë quizin. Gati kam quizin. Okej. Atëherë, quizi ju shpërblen me 100 euro nga Kiss Dent, klinika dentare Kiss Dent këtu në kryeqytet, vend shumë i mirë. Edhe kuici është ky. Deri në vitin 1991, ky vend që merr emrin nga një lum, kishte për kryeqytet një vend që po ta përkthesh në shqip do thot liqen. Okej. Okay. Pra ky vend kishte për kryeqytet këtë emër, pra, që nëse do ta përkthej do thot liqen? Pra ne po kërkojmë këtë vend. Po. Vendin po kërkojmë që emrin e merë nga një lumë, por që deri në 91-shin kishte kryeqytet. Ah, që jam e thosë një vend që po ta përkthesh për këtë liqen. Pra emrin vendi e merë nga lumi. Nga lumi. Kryeqyteti e kishte liqen, po pasaj janë ndruan. Nuk i ndruan emrin. A emrin ashtu e ka akoma, i ndruan kryeqytetin. Do me thënë ti, me këto kuitëse që bën nga përshtypen që i stërvit dhe njërzit se si të mësojnë të googlojnë, se vëllaj... A e shë problemi, google ishë. Edhe njërë pra, e kemi perifrazuar kështu. Deri në vitin 1991, ky vend që e merë emrin nga një lumë, kishte për krye qytet, një qytet, emri të cilit në Shqip do të përkthehej liqen. Pa, pra vëndi... Merë emrin nga një lumë, dhe ky vendi kishte një kryeqytet ka, apo? Po. Një vend që nëse e përkthen në shqip, çe ka liqen, po. Lumë dhe liqen. Bukur shumë. Ndajeni mendjen me kë jeni, me lumin apo me liqenin?
Tani, po shkoj që do dalë një film i bukur, më pëlqejnë këto filmat bioptik, vetëm 2 minuta flasim pak, edhe trailerin kishim këtu. Po është një film i cili titullohet Fly Me to the Moon, edhe duke kënga Fly Me to the Moon. Në një Frank Sinatra. Por është e njëjta epokë, pra edhe bëhet fjalë për vitet 60, kam përshtyme, fund vitet 50 duhet të jenë, fundin vitet 50, por luan Scarlett Johansson. Luan Channing Tatum. Mund ta vëm filmin ndërkohë që flasim. Kishte dalë reklama, le të themi billboardi i kësaj në Cineplex. Jo, nuk ka nevojë për zërin, vetëm për figurën. E kujt e kësaj? Po. A do jetë? Po, Scarlett Johansson dhe Channing Tatum. Ishte shumë interesante se si ky film ka ardhur dhe është bërë, domethënë sepse është një film i cili është bioptik, është historik. E tregon kohën kur NASA do të shkojë që të ulet në hënë dhe Scarlett Johansson, që është producente e filmit, është gjithashtu edhe aktoreja kryesore bashkë me Channing Tatum në këtë film. Skenari, me pak fjalësh ky. Në vitin 1968, një agent qeveritar që luhet nga Woody Harrelson punëson një virtuoze marketingu që është Scarlett Johansson për të bindur publikun dhe Kongresin Amerikan që NASA e trazuar, siç është me probleme të asaj kohe, do të mund ta realizojë uljen e planifikuar në hënë me Apollo 11. Ajo është e stiluar, është dinake dhe përplaset me drejtorin e ngurtë të lançimit, që është Channing Tatum, dhe në fshehtësi si një plan rezerv për të përdorur vetëm në rast urgjence, organizon një ulje të rreme që të filmohet në një studio. Fundja ç'të keq e ka. Edhe është ajo, e ke parasysh teoria e konspiracionit që nuk ka ndodhur ndonjëherë ulja në hënë, por është xhiruar në një studio ndaj këtij. Po këto filma që janë, si thua, për të rritur në një farë mënyrë, se ka edhe komedi, edhe dram brenda, e kanë miksuar pak, por Scarlett Johansson është një yll. Është shumë e mirë, me të drejtën. Po dhe Channing Tatum s'është keq. Edhe Channing Tatum është po. Por komplet, kemi edhe tonë, kemi edhe juve. Në është mezi po presa shikoj këto. Muam pëlqejnë këto filmat. Edhe thoshin që fillimisht do shkonte direkt për streaming, domethënë do ishte një nga këto filmat që Apple-i do të sponsorizonte dhe ta merrte për vete, por pastaj vendosën që ta çojnë në kinema dhe do të jetë në kinema. Në 3300 salla kinemash do të hapet sonte. 3300. Që është një hapje e madhe. E zakonisht ata filmat që kërkojnë audiencë të rikëtion nuk janë për adoleshentë. Adoleshentë nduan nga këto popcornet edhe ekzekutivët në Hollywood ashtu thonë, duan vetëm filma limonadë. Sa më shumë limonadë, sepse limonata shet. Barbie dhe... Po, kjo shkon kundra, po themi, asaj rrymës limonatave, kundra filmave zinxhirë, siç e quajnë njëshi, dyshi, treshi, pesmeta, e këto që janë, domethënë, më kupton, ose me supereroin ku janë gjithë me pelerina e kështu gjërash. Është një film pak më serioz edhe pse ka komedinë brenda dhe. Po na duaj një çik dhe këto filmat më serioz, me thënë të drejtën. Kam parë edhe disa filma to kohëve të fundit, po. Ke parasysh më duken shumë si profesor ndonjëherë, sikur nuk trajtojnë ndonjë gjë me thelb interesante, kështu që. Po me superheroin jo dhe aq, do thosha unë. Interesante, po aq deri diku. Gjithsesi, ja kemi këtë hallin tonë. Bëjmë atë rekrutimin e shtrakshtrukut se filmi do dalë tek nga ne. Dakor. Atëherë, ne të bëjmë rekrutimin e shtrakshtrukut. Dhe tani loja e preferuar e shqiptarëve, shtrakshtruk. Opa Blendi. Çararam pam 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 pam. Fjalia e lehtë për sot për të rekrutuar dy prej jush më pas për të luajtur në shtrakshtruk në numrin 069442883 është kjo. Budallaj më këshilloi që budallajt ti hap shtrakshtruk. Llogari bankare. A, bukur. A ke parasysh dy budallën që i thonë njëri tjetrit hap llogari bankare? Budallaj më këshilloi. Pam. Që budallajt ti hap shtrakshtruk. Ti hap shtrakshtruk. Okej. Okay. Dërgoni opsionin tuaj të parë, atë më të letin. Ti hap mendjen në sensin figurativ. Po. Ese. O ti hapja un kulo kozidhon atë. Po, mendjen ti hap mendjen. Okej. Okay.